Mirë të flasim për situatën ekonomike të ftuar në përmjet një komunikimi online kam deputetin e Partisë Demokratike, zonjën Jorida Tabaku. Zonja Tabaku, mirë mbroma. Përshëndetje. Duket se qeveria tashmë i ka bërë gati buxhetin e ri për vitin 2023, por edhe paketën fiskale, por siç ju keni deklaruar në vazhdimësi, pavarësisht asaj çfarë po ndodh qoftë me ekonominë e vendit prapë shkak të krizës çmimeve, por edhe çfarë po paralajmërohet në fakt edhe në ekonomitë e tjera të rajonit dhe jo vetëm, duket se ka mungesë masash për të përballuar këtë situatë. Në fakt ka një mungesë të jashtëzakonshme vizioni, ka një mungesë të jashtëzakonshme të masave që duheshin marrë në këtë periudhë dhe buxheti paraqitur është jashtëzakonisht larg nevojave që sot kanë qytetarët, por njëkohësisht dhe bizneset. Unë besoj që qeveria shqiptare duhet ishte përpjekur që të investonte në ekonomi, duhet ishte përpjekur që të stimulonte bizneset nga njëra anë dhe nga ana tjetër duhet ishte përpjekur që këtë periudhë krize të mos ta përdorte për të rritur taksat. Nuk ka absolutisht asnjë justifikim sepse së pari ngrihen taksat për shtresën e mesme për profesionistët e lirë, nga ana tjetër kërkohen të ardhurat shtesë në buxhetin e shtetit që thuhet që do vinë nga konsumi i rritur të VSH-ja e me radhë, ndërkohë që konsumi ka filluar që të bjerë në këtë periudhë kohe dhe treguesit tregojnë që do të vazhdojë të bjerë sepse çmimet janë duke u rritur dhe nga ana tjetër ka një mungesë reale të analizës të asaj që po përjetojnë sot të varfrit dhe familjet e varfra. Juve në fakt prezentuat shumë mirë pak më përpara dhe raport në fundit Bankës Botërore, të gjitha këto ndryshime në treg, rritjen e çmimeve në treg, qytetarët e varfër e ndjejnë më shumë se sa ato të shtresave të tjera. Besoj që kjo është një sinjal për qeverinë për të treguar që gjërat nuk janë duke shkuar ashtu siç duhet. Sigurisht që ne jemi në opozitë dhe unë do i dëgjoj kolegët e mi socialistë thonë që gjithmonë ju e kundërshtoni buxhetin. Po këtë vit në fakt ishte nevoja reale për të marrë masa për dalë nga kriza. Viti i ardhshëm është një vit elektoral dhe qeveria është angazhuar shumë në kahun e shpenzimeve, që do të thotë për të nisur projekte të reja, për edhe për të mbuluar borxhin e bashkive, për të marrë në administrim disa nga ujësjellësat e bashkive dhe nuk kam menduar se si të jetë në afatgjatë të kaloj këtë situatë krize në periudhën afatgjatë. Zonja Tabaku, duke u referuar asaj çfarë thuhet në buxhet pra për një rritje me rreth 130 milion euro, pra do të ketë rritje buxheti dhe të paktën kur u prezantuan atë kohë qeveri u tha se është buxheti më i madh ndoshta në historinë e Shqipërisë. Sa efekt ka kur pra kur kemi përballë faktin se ky buxhet rritet për shkak të rritjes çmimeve dhe rritjes taksave dhe jo për shkak të një rritje reale të ekonomisë vendi? Në fakt, ardhurat në buxhet që janë të parashikuara janë 130 milion nga taksa të reja, të cilat janë të ndara 70 milion do të vinë nga taksa e re që do vendosen mbi kompanitë energjetikës, do të ketë rreth 18 milion euro që vinë nga lojrat e fatit dhe 17 milion euro të cilat vinë nga taksa që i referohen në tatim vitarëve personale mbi profesionistët mbi shtresën e mesme dhe disa të ardhurat të tjera të vogla që lidhen me aksizën e birrës. Ndërkohë që pjesa tjetër e të ardhurave, pothuajse 250 milion euro të ardhurave, vijnë pikërisht nga rritja e çmimeve. Ashtu siç kanë ardhur 6 muajt e kaluar, pothuajse 400 milion euro shtesë si rezultat e rritjes së çmimit karburantit, ushqimeve bazë, edhe këtë vit qeveria do të vazhdoj të bëj biznes me krizën, nuk do të marë parasysh se çfarë po ndodhë në trek dhe të marë masa. Unë e kam gritur me shqetësim 6 muajt e fundit, ne kemi diskutuar edhe bashkë, në fakt, që neve do të kemi një krizë konsumi, dhe kjo krizë konsumi është duke u përjetuar ndërkohë që flasim, sepse familje shqiptare shpenzuan çfarë kishin, dhe me rritjen e mëtejshme të çmimeve, kjo do ndikoj në rënjen e kërkesës në trek për produkte që do ndikoj më pas tek biznesi e kështu me radhë. Dhe kjo krizë konsumi është kriza më e keqe që mund të ndodhë, sepse do të krijojë një ngërçt të përgjithshëm në të gjithë ekonominë dhe besoj që këtu qeveria duhet patjetër që të kishte ndërhyrë. Zonja Tabaku, një shqetësim tjetër është ai i taksimit të profesioneve të lira. Pra ju keni theksuar se janë rreth 17 milion euro të cilat mblidhen, pra shkojnë në buxhet
nga ana e taksimit profesionet lira, por që do ketë një ndikim negativ pasi po kaq lek ndosha më shumë ju iqet buxhetit familjeve shqiptare. Po, është e vërtet. Në fakt, kjo është një shumë pothuajse e pa përfillshme për buxhetin e shtetit, është një shumë shumë e vogël që nuk kishte se pse të ndodhte pikërisht në këtë periudhë krize, është një rregull i artë, në fakt që gjatë krizës nuk rriten taksat, është një rregull i artë që gjatë krizës nuk dëmtohet biznesi, nuk dëmtohen familjet, por qeveria shqiptare ka menduar ndryshe. Një shumë e papërfillshme për buxhetin që nga ana tjetër këtyre profesionistëve të lirë i kushton njerëz zakonisht shumë. Sepse kemi një rritje pothuajse 2 deri në 3 herë të një grupi shumë të madh, duke filluar me mjek, avokat, stomatolog, kontabilist, pra një grup profesionesh të cilat do të fillojnë, do të paguajnë këtë të ardhur shtesë. Dhe unë besoj që kjo do të prek këtë shtres, po njëkohësisht edhe rritja e tarifës për energjinë elektrike që pritet nga fillimi i muajit nëntor, sepse dua t'ju kujtoj që qeveria shqiptare e shtyu me një muaj aplikimin për rritjen e fashës, janë të dyja masat të cilat prekin pikërisht shtresën e mesme. Unë besoj që kishte mundësi dhe hapësirë që kjo mos ndodhte tani. Sidomos që mos ndodhte në një vit krize. Kishte mundësi dhe hapësirë që të shiheshin masat se si mundet që ky sektor të rregullohej në një moment të dytë. Fakti që po ndodh tani tregon edhe vështirësitë që ka buxheti i shtetit, pavarësisht asaj që thonë që situata është mirë, tregon vështirësitë që ka buxheti i shtetit për të gjeneruar fonde, për të gjeneruar të ardhura, sepse rritja e çmimeve po e zauron atë impaktin e vet dhe në vijim nga rënja e konsumit nuk do të ketë më të ardhura shtesë në buxhet. Zotë Tabaku, ashtu siç ju e that, ka një rregull të artë për mos prekë një farë forme të rritjes taksave të cilat shkojnë përdrejt tek biznesi, por duket se paketa fiskale është orientuar në atë drejtim, pra në rritje të taksave nga ana tjetër, pra shikohen edhe rritje të gjobave për informalitet. Po, është e vërtet që një pjesë e madhe e të ardhurave në buxhet, pra shikohet që të vinë dhe nga gjobat. Unë nuk mendoj asnjëherë që qeveria shqiptare pak në 8 vitet e fundit ka qenë e suksesshme duke ushtruar presion mbi bizneset. Në fakt, në momentet kur ka ushtruar presion, është rritur informaliteti. Dhe besoj që është jashtëzakonisht e nevojshme që të mendohet një mënyrë se si qeveria të bashkëpunoj me biznesin dhe jo të ushtroj presion me biznesin. Mbushja e buxhetit shtetit me gjoba tregon në fakt paaftësinë e qeverisë, tregon rritjen e informalitetit dhe është totalisht e pandershme kur qeveria shqiptare parashikon që të miratoj një ligj për autonominë fiskale dhe të lejoj njësër biznesesh të cilat kanë qenë informale, kanë pasur para korrupsioni dhe krimi, ti lejoj t'i formalizoj ato, ndërkohë që për këto që paguajnë taksat, vazhdoj të vendosi gjoba. Është e pa drejt, e pa ndershme dhe abuzive. Zgjeta Baku, nga ana tjetër, kur flitet që të ardhurat kryesore në buxhet, ose të paktën siç parashikohet nga ekspertët, por edhe nga ju si deputete opozitës, se të ardhurat kryesore parashikohen nga gjoba dhe nga rritja e taksave, nga ana tjetër duket se shpenzimet mbetën të njëjta, përkundrejt thirrjes së ekspertëve, ndoshta dhe institucioneve ndërkombëtare dhe opozitës, nuk ka kufizime për pagesa që shkojnë për partneritetet publike-private apo për koncension. Në fakt, FMN-ja, opozita, por bashkë kemi diskutuar dhe për punë në Komisionit Hetimor, ku kemi treguar që një pjesë të tyre janë dhe korruptive, i kanë bërë thirrje në mënyrë të herë pasershme qeverisë që duhet të vendosë prioritet për sa i përket shpenzimeve. Vendosja prioritet për shpenzimet do të thotë që qeveria shqiptare duhet patjetër të kufizonte. Këto janë shpenzime korruptive, këto të inceneratorëve, po duhet të kufizonte të gjithë projektet e reja, dhe ndërkohë që është duke filluar 1 miliard euro projektet e reja koncesioni, së pari dhe së dyti duhet pa tjetër që të kufizonte të gjitha projektet të cilat nuk lidhen me daljen nga kriza. Dhe kur referohen projekteve që nuk lidhen me daljen nga kriza, janë
koncesionet aktuale, janë një sër shpenzime që lidhen me pritje për thjedhje, shpenzime operative, një sër shpenzime të cilat lidhen me element të cilët nuk kanë lidhje as me arsimin, as me bujqësin, as me nxitjen e ekonomisë dhe të shtresave sociale, por qeveria ka vendosur që të bëjë ndryshe. Unë kam parë me shqetësim jo vetëm shpenzimet përsa i përket partneritetit publik-privat dhe koncesione, po kam parë me shumë shqetësim njëkohësisht edhe element të cilët lidhen me pushtetin vendor. Përmenda pak më përpara ujësjellësat. Në prag të zgjedhjeve vendore, qeveria shqiptare jo vetëm hap 500 pozicione të reja pune me kontratat përkohshme, që ne nuk duhet ta diskutonim në mënyrë absolute në Shqipërinë e 2022-shit, kur mendojmë që do të jemi një vend kandidat, por ka marrë njëkohësisht edhe borxhin e ujësjellësave duke subvencionuar dhe duke bler, duke pak a shumë marrë përsipër këtë borxh. Pra një herë e paguajmë nëpërmjet taksave lokale në ujësjellësin, një herë jemi duke paguar nëpërmjet buxhetit të shtetit, dështimin dhe korrupsionin që ka ndodhur me to. Pra unë lidh me dy elemente, shpenzimet jo prioritare dhe shpenzimet që këto janë duke bërë si rezultat të zgjedhjeve lokale që janë vitin e ardhshëm. Zonja Tabaku, ka sa ju jeni një orë me bugjetin, pasi ai ende nuk është të bërë publik, po themi për mediat apo për grupet e tjera, a ka zëra të veçantë ose një farë forme ka një vëmendje për paketa rezistenca apo paketa ndime, siç edhe ekonomitë e tjera, ekonomitë më të afërta, Kosova, Malizi, Maqedonia e thuajse të gjithë shtetet e tjera kanë për të përballuar krizën dhe për të ardhur në mbështetje qytetarëve? Fatkeqësisht, qeveria shqiptare nuk ka ndërmarrë një paketë krize. Qeveria ka bërë një rritje të një pjesë të pensioneve që është minimale dhe nuk është absolutisht në nivelin e rritjes së çmimeve, një rritje pensionës për 7%, e cila shkon në maksimumi 300 lekë të vjetra në ditë, dhe ndërkohë që rritja e çmimeve të produkteve shkon deri në 15%, produkteve të sportës flas, mos flasim pastaj për produkte që janë nga 30 deri në 50% si karburanti e produkte të tjera, dhe ka bërë një rritje për disa nga shtresat sociale. Është një buxhet i cili shkon në 60 milionë euro në total, një rritje modeste, e cila së pari nuk justifikon absolutisht krizën dhe nevojën që kanë sot qytetarë, dhe së dyti nuk justifikon edhe faktin që qeveria vetë thotë që kemi marrë të ardhurat shtesë në buxhetin e shtetit. Unë kam parë me shqetësim faktin që qeveria ka lënë një pjesë të madhe të shpenzimeve të saj pa realizuar, shpenzimet për investime janë në nivelin më të ulët të mundshëm, vetëm si rezultat i faktit që sot jemi po shkojmë në mes të tetorit, jemi në mes të tetorit dhe ato nuk i kanë realizuar kontratat sepse nuk e dinë se çfarë do ndodhë me konsumin në 3 muajt e ardhshëm dhe me buxhetin e shtetit në 3 muajt e ardhshëm. Pra, ato vetë kuptojnë që jemi në një periudhë krize dhe nga ana tjetër nuk marrin masa për dalje nga kjo krizë. Ishte edhe Komisioni Evropian i cili tha se Shqipëria ka ecurin më të avashtë ekonomike thuajse nga gjithë vendet. Nga të gjithë vendet e rajonit, Shqipëria ka uljen ka rritjen më të madhe, më të ulët ekonomike, që vetë qeveria e parashikon në nivelin 2.3-2.6%, që do të thotë që ka një ngërç të jashtëzakonshëm në konsum. Kjo rritje ulët ekonomike, me një rritje kaq të lartë të çmimeve, ka krijuar këtë situatë që familjet dhe qytetarët janë duke përjetuar për momentin. Buxheti i shtetit e rrit borxhin, por nuk e rrit atë në mënyrë të zgjuar që të ndihmojë ekonominë dhe familjet dhe bizneset shqiptare. E rrit borxhin në mënyrë jo efektive, ashtu siç ka bërë në këto 8-9 vitet e fundit. Zonja Tabaku, kemi parë në vazhdimësi Partinë Demokratike sa herë ka diskutime për buxhetin, por edhe për paketën fiskale, sa herë ka diskutime edhe për paketa ndihmëse të shkojë me propozime konkrete. A është këtë radhë, pra kur të hapet debati parlamentar Partia Demokratike e përgatitur për të quar një farë forme, platformën e saj ose pikpamjet e saj se si dilet apo përballohet kjo krizë ekonomike? Kjo krizë ekonomike ka
një mërus për bashkët me krizën e 8 viteve të shkuara dhe unë besoj që ai është abuzimi dhe fakti që qeveria e ka përdor buxhetin e shtetit për të rritur e për të zgjeruar e për të marrë pushtet, ashtu si që ka ndodhur në fakt edhe në të gjithë instrumentat e tjerë shtetror. Dhe kjo dritshkurtësi na ka sjellë në këtë situatë që ndodhemi këtu. Unë dyshoj që propozimet tona, sa do të mira që ato të jenë, ta ndryshojnë situatën, sepse çështja e vizioni e qeverisë. Por jam e sigurt që ne do t'i bëjmë propozimet si nga ana e të ardhurave dhe nga ana e shpenzimeve, edhe në Komisionin e Ekonomisë, edhe në seancën parlamentare. Unë besoj që Partia Demokratike ka shansin e ardhur për të treguar zgjidhjen e saj, një zgjidhje që nuk ka pse të jetë populiste, që do ulim gjithë taksat edhe do rrisim gjithë shpenzimet, sepse situata është e tillë dhe dinamika e tregut është e tillë dhe kriza botërore është e tillë, por një zgjidhje që është brenda parimeve të Partisë Demokratike, brenda standardeve dhe vlerave që ka Partia Demokratike, dhe ti je i sigurt të verësh që ekspertët më të mirë të ekonomisë janë në anën tonë, nuk i mungon asgjë Partisë Demokratike për ta treguar dhe për ta shpalosur ofertën e saj. Po duket se sa herë ka diskutime të tilla, duket se ka propozime pa dogan, pra pa barriera, Zonjeta Bra. Nuk është e vërtetë. Duke mos llogaritur efektet reale në buxhet. Unë jam në fakt përpjekur që të bëj propozime duke pas parasysh vetëm një rregull të artë, propozo atë që ti do bëje vetë. Është shumë e thjeshtë që ti të thuash që do heq, po duon të gjithë do të heq të vëshën. Po kjo nuk është realizueshme. Për këtë arsye ne kemi propozuar një masë që është marrë në vendet e tjera, TVSH-ja për produktet e sportës, që është diçka reale, që nuk është e egzageruar. Unë besoj që ka hapësir, ka vend, ka mundësi që buxheti i shtetit të ndryshojë duke i ndryshuar prioritetet. Unë sot duke lexuar buxhetin e shtetit nuk e kuptoj kush ka prioritet. A ka arsimi, a ka bujësia, a ka turizmi? Sot nëse ekonomia vazhdon dhe ecën si rezultati i investimit të kapitalit privat dhe bizneset privat që është duke u shtrënguar jashtëzakonisht shumë. Po kjo nuk do vazhdoj përgjithmonë. Ka një moment, një limit, kur një kapacitet që biznesi privat ka arritur dhe besoj që këtu është nevoja që të ndryhë shtetit. Zonjeta Bako, si shpjegohet ndryshe kjo ngurtësi e qeverisë për të prekur sistemin fiskal në vendin tonë? Qoftë një rishikim ose një prekje e përkohshme për të ndërhyrë tek ato sektorë ose tek ato dhëna të cilat po kthehen problem për ekonominë, për shembull siç është çmimi i hidrokarburëve? Unë shikoj pa aftësi qeverisë për ndërhyrje në treg, e shoh edhe një mas të lartë korrupsioni, e shoh edhe një ndërhyrje të biznesit në politikat e qeverisë, e shoh edhe për faktin e interesave të kapura politike, dhe unë ndjej keqardhje kur shumë deputet nuk flasin dot për çmimin e naftës e të karburantit, dhe një kompleks i jashtëzakonshëm që besoj kushton shumë politikës, nëse ti nuk flet dot për kapjen e shtetit nga kompani të karburanteve, dhe besoj që ka lidhje edhe me faktin që qeveria është pa aftë për të vendosur në kontrol tashmë ekonominë në parametrat që duhet, ashtu si ka shkuar situata deri më sot. Zonjeta Bako, faleminderit. Faleminderit gjithmonë, kënaqësi e vërtetë.